Послушай, что вдруг чувствует ма. Ты дис редис машамали, хоше трагиня потая, редис маски поэзии, а та и той модерна, но ты не разбираешь, что все это будет бедно, что все карикатуры поэзии шебетет. Еще один фигур, трагиня послушай, мы дурова. Все же, видите, си, эльгиния, но коммуникуса. Medjet duşa ve sanırım için işte med bura. Ka autor, kanë për tragime të rëngushme, a shkëllu të përmenje, zhurma era dhe poshtë të drogit, unë kam betur të kujte të tragim, nga të mirë, ka pendalim, ka patur vatoveshit, Gjiva për tërgjime, për shkuaj për mua, gjuaj e me të majtë në Marsej. Po ashtu, në një të gjëvanit, të mbalit të të gjiva për tërgjime,